dhe sa i barazlarguar në kohë nga procesi zgjedhor. Si pas procedurave që parashikon udhëzimi i Ministrit të Brendshëm. Ndryshimet në gardën e Republikës po shojmë grafik. Deri në 20 shtator ne kemi emrin që propozon Ministri i Brendshëm në tavolinën e kryeministrit. Emrin. E drejtorit përgjithshëm policisë. Që do dalin nga ky proces i aplikimeve, apo që del nga ky proces i aplikimit, intervistimit, përzjes dokumentacionit dhe pikëzimit, dhe pastaj personi i cili ka pikët më të larta, i do t'i qohet kryeministrit nga ministri i brendshëm me propozim. Nga ky moment pastaj, do ndalin një tjetër udhëzim, mendoj unë, sepse pa akte në ligjore, ligji si që ta dhe profesori, nuk mund dhe do, i cili do të regulloj se qëfar procedurë do ndiqet për drejtor departamente, drejtor qarqës. Dhe pastaj për komisariatet dhe mëtej. Dhe të gjithë strukturën do të kemi gati besoj dhe në fund vitit. Edhe më shpejt. Edhe më shpejt. Dhe sa për rastin konkret, se duhet jemi qik largë me këto qështet politike, sepse u parashikua emri me ko i zotit Onuzi, ma dhe u tha jo... Ermal Onuzi është kreu i ri gardës Republikës, është firmosur nga kryeministri. Zotit Onuzi ka mbaruar shkollë ushtarake në Itali. Dhe ka lënë gramë Sako detyrë. Ka ardhur dhe ka punuar në shërbim informativ shtetëror në antiterror, më të gjë me kujdes, se nuk është kotë pëse po e the. Më pas në shërbimin informativ ushtarak, dhe më pas një kompani amerikane në Shqipëri e ka rekrutuar, se nuk rekruton Kastrati Group në sigurinë e aeroportit, rekruton një kompani e madhe amerikane e certifikuar andej, jo këtej, si shef sigurinë e aeroportit. Dhe kishte lënë detyrën aty dhe pastaj ka konkuruar për drejtor, për komandant i gardës. Këto cilësi çfarë më bëjnë të kuptoj? Garda nuk është thjesht një agjenci për mbrojtje të afërt e tjerë e tjerë masa të karakterit policore ushtarak, por është inteligjente. 80% të mbron inteligenca, 20% të mbron arma që mba në breza i dhe blindat që ke vërdal. Po pra, edhe vizioni është që gardën e ta kthem edhe një institucion inteligent për mbledhjen e informacionit, për ruajtjen e personaliteteve. Dhe ky është një njeri që me formimin që ka, po ka gjasa ta i jep vizionin e një tjetër, e një tjetër inteligjente, po pra, një tjetër nga ajo që jemi njohur ne me gardën deri më sot se si funksionon. Ka. Duhet kishim sot ne një përgjigje pse u largua ishi dhe pse erdhi i riu? Nuk ka edhe përgjigje. Çështja e tyre pastaj. A që lejonte ligji? A që lejonte? A që lejonte? Siç është konsum, Si do të jetë, si duhet të jetë profili i drejtorit të ri të përgjithshëm?